Isak, faleminderit shumë që na prite në Munich, në njërin prej qyteteve të preferuara të mia. Faleminderit shumë për mikpritjen. Mendjet çoshi kushtem, faleminderit për juve që keni gjetë kohën, faleminderit Kanal 10-it, gjithë stafit Kanal 10-it, po ashtu edhe shqetësuesve të Kanal 10-it komplet. Faleminderit shumë. Unë thash më herët se bëhet fjalë për një fenomen kur gjithë Kosova ja ka mësyr me një farë formë me Gjermanisë, edhe pse është një numër i madh që nuk dëshiron të largohet. Isaku, si një biznesmen i suksesshëm me kaq të punësuar këtu, por edhe me deg në Kosovë dhe me kaq ide të ndryshme, po tenton të rikthehet në Kosovë. Pse? Kushtem arsyeja pse kemi menduar dhe kemi analizuar ose mbazuar analizat tona për mëkthyn në Kosovë është që ne kur kemi ardhur para 27 vite faktikisht ka qenë sfiduese për ne, ka qenë një kohë pa kohë, edhe është dashur me çu Kosovën nga dhuna. Pikërisht është tash momenti që mendoj është koha me ju tregu të gjithë rinisë kosovare që nuk ka arsye me çu Kosovën, ka mundësi edhe në Kosovë me punu, me jetë në farforme, me gjallnu, edhe me mendojnë se duhet me i këthyna kontributet tona që kemi arritë të 27 vite, edhe në format në tjera, në format ndryshme, në Kosovë, me qenë aktiv, me ha vena punët që ne mendojmë e kemë këtë mundësi, kemë arritë për këto vite këto me punë dhe kjo është arsyeja. Pse Kosova, çfarë ofron Kosova në këtë situatë, kur ekziston një debat, kur ekziston në Kosovë një mungesë shpresës se në atë vend mund të ketë ndonjë gjallëni ekonomike. Gjithmonë duke e parë perëndimin, gjithmonë duke shpresuar liberalizimin e vizave, mos po ndodh diçka, eventualisht mos po hapet tregu. Pse Kosova, çfarë ofron Kosova? Pikë s'pari, unë jam kosovar vet dhe unë mendoj që veni më i përshtatshëm në Ballkan, kisha me thonë, është veni unë, Kosova, që ka mundësi për investime dhe faktikisht i ofrën mundësi për biznes. Duke marrë parasysh që ne në vend huj kemë arrit një sukses, një gjutë huj kulturë dhe mentalitet në ndryshëm, unë mendoj që në Kosovë kemi malet, mirë po duhet për kushtem punë dhe sinceritet me gjithë një bashkarisht, faktikisht edhe me Kosovarët, edhe me bashkëvendasë të mi në Kosovë. Unë mendoj që kemë mundësi dhe kjo është arsyeja që ne si afarist, në përëndim, kemë këtë mundësi të ofrojmë në Kosovë për bashkëvendasë tanë që mështë të lëqohet të vendi. Mështë të ikin, tash nuk ka arsyeja absolut për më lërgun nga vendi. Cilat fusha mund të funksionohet Kosovë me këtë potencial të cilin natyrisht ju, por edhe biznesmen tjerë, afarist tjerë kanë krijuar në diasporë, për cilin potencial ka nevojë Kosova, Isa? Duke marrë parasysh faktikisht të gjitha kompanitë ose afarist kosovarë që veprojnë në Perëndim, në Gjermani, po edhe me tej, unë mendoj që të gjitha fushat ne presim faktikisht, ose kishte me qenë më mirë në një farë pritje nga të gjithë kosovarët, nga të gjithë biznesmenët e tja, afaristët, nga të gjitha shoqatat qeveritare apo jo qeveritare që të na ofrojnë, të na ofrohen për bashkëpunim, të i shohim në fushat, në cilat fusha kemë mundësi. Ne i jemi të hapëm për gjitha fushat faktikisht. Kemi arritë me bo një kompani bashkarisht me Gjermant, një koncept i cili faktikisht funksionon në të gjithë Evropën, dhe unë si Kosovarë këmë po të arsyeshme edhe mundësi në shok që ne kemë mundësi faktikisht në Kosovë të njëtat punë, të njëtat gjana me i bo të gjitha fushat për vendastun, për Kosovën në rrallë parë, dhe është fat i keqë, po e që i kështu që rinia jonë e lëshon Kosovën. E kemë një kapacitet, një rini shumë inteligente, potencial është jashtëzakonisht i madhe, është arsyeja këtë që unë pikërisht me disa afarist, edhe Gjerman që i bashkëpunëtorët tonë, që të kthehemi në Kosovë edhe potencialin tonë, kapacitetin tonë të cilat i kemi dhe i procedojmë me investim në Kosovë. Në fillim të kësaj, ose në hyrje të kësaj interviste, shpalosa një detaj, thash është Isaku i drejtuar dhe i orientuar në tre fushat ndryshme, me EFN si një korporat edhe një kompanie madhe që mirëmban objekte të ndryshme të rëndësisë madhe në Munich dhe jo vetëm, sepse është në Bayern, është në Baden-Württemberg, edhe kam përshtypje edhe në vende tjera, në krye të një kompanie këshillë